Ish presidenti Ilir Meta ka sjell të premten një ngjarje që nuk ka lidhje me Shqipërinë, por mund të ketë lidhje me të. Vrasjen e dy magistratëve në Itali, 32 vite më parë, të cilët kishin ngritur një strukturë hetimi për krimin e organizuar në shtetin fshinj. Paolo Borsellino, ashtu si 2 muaj para tij, miku i tij prokurori Giovanni Falcone, u vra më 19 korrik të 92-shit. Bën përshtypje që këtë sken Meta e shpërnda në rrjetet e tij sociale, shoqëruar me një mesazh që shkon për prokurorët e gjyqtarët shqiptar. Në funeralin e Falcones, ai u drejtua prokurorëve më të rinj. Unë kam dhënë fjalën Falcones e do t'i shkoj deri në fund. Ju jeni me fat se nuk ja keni dhënë fjalën askujt, por duhet ta dini se çdo njeri është i vdekshëm në këtë botë. I pavdekshëm është vetëm ai, ideja të cilit vazhdon të ecë me këmbët e të tjerëve, edhe kur ai nuk jeton më. Ndaj Falcone është i pavdekshëm, se nga sot ideja e tij do të ecë në këmbët e mia. Këto fjalë të gjyqtarit Ilir Meta i cilson si fjalë patrioti, e që këta i mungojnë Shqipërisë. Fjalë burri, patrioti, prokurori dhe siciliani. Shqipërisë sot i mungojnë prokurorë të tillë, ndaj jemi një shtet që nuk kemi mafian ton, por ku mafia ka shtetin e vet, përmbysje pashmangshme. Por fjalët e përmbysjes së SPAK, Meta i shoqëron edhe me fotot e makinës së hedhur në erë të Borsellinos, duke ngatruar pak mesazhin e përmbysjes, ndoshta edhe padashje pasi në deklaratat e tij. Ilir Meta nuk shquhet për fjalë fine, por foto sigurisht jep mesazhin se Altin Dumani do të ketë fatin e Borsellinos.